Es tonto, yo estoy viendo visto, te che ya no te roído. La torreso tinto castrito, aparece pico pico. Shikues të nderuar, këtu jemi me Dervish Eridon Pashain. Është një person i cili ka ardhur para disa viteve, por që me punën e tij, me bashkëpunimin me Këshillin e Teqes, ka bërë një punë të madhe, ka ndryshuar shumë ambientin, jo vetëm ambientin në kuptimin fizik, por edhe atë shpirtëror e ka zgjeruar. Njerëzit tani ndjehen më mirë, janë më afër të qesë, dhe njëkohësisht ka dhe ndryshime brenda të qesë, dhe njëkohësisht nxem shumë njerëz, po sipas mundësisë që ka TQ-ja. Megjithatë, unë do t'i bëj disa pyetje, të sjell disa informacione nëpërmjet përgjigjes tuaj, Dervish. Juve e keni gjetur TQ-n në një standard i cili dihet tashmë. Si e vlerësoni ecurinë tuaj, bashkëpunimin tuaj me vështirësitë dhe me kënaqësitë që keni pasur? Si ka ecur puna në TQ? Në dy pikpamje, pikpamja e parë do të thosha në marrëdhënet me njerëzit, me afrimin e besimtarëve. Në radhë të parë, faleminderit juve dhe televizionit shqiptar të Amerikës që ndodheni sot këtu në TQ Bektashiane, në këtë datë përkujtimore 64 vjetorin e themelimit të TQ Bektashiane, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në 60 vjetorin e TQ Bektashiane ne kemi patur dhe një vlerësim nga presidenti Amerikani asaj kohës, Barack Obama, i cili ka dërguar edhe një letër urimi për kontributin e njerëzakonshëm që ka dhënë TQ-ja Bektashiane këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Unë kam marrë këtu përpara afërsisht 8 vitesh dhe kam gjetur babaarshiun në një moshë shumë të madhe, diku 103 vjeç, një plak i cili kishte harruar 63 vjet të jetës tia në shërbim të bektashizmit, jo këtu vetëm në Amerikë, por në Shqipëri, në Greqi, dhe pasëndaj duke shërbërë për Xhepit. Kuptohet që me kalimin e moshës dhe njeriu, ose ajo që farë mund t'i apë është nga dalsohet, dhe për bashkëshiu, atë që farë kështë e bërë, dhe të qia kështë arritur në si që thati, ishte edhe një stabil standard. Me besimtarët dhe drejtusit e institucionit që kemi gjetur, jemi munduar që të arinjallim për sëri, edhe për ta bërë më të fortë që Bektashiane, sepse sot komuniteti shqiptar, jo vetëm Bektashinë, por të gjitha komunitetet fetare dhe të gjithë shqiptarët që janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, mendoj se kanë më shumë nevojë për një vend të prerë ku të prehen shpirtërisht, sepse ajo çfarë u mungonte deri dia ana materiale, mendoj që e kanë çuar deri diku në vij, do t'i thosha. Kurse ana shpirtërore fatkeqësisht e shumë njerëzve probleme familjare, probleme me fëmijët, probleme me gjuhën, probleme me kulturën, janë ato çfarë unë si i ri kam arritur që të shikoj tek bashkëdhetarët tanë që janë këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe fatkeqësisht, që do të flasim edhe haptazi, shumë nga bashkëdhetarët tanë kanë arritur që dhe të demoralizohen dhe të mos u interesojnë më as gjuha, as pse fëmijët nuk martohen në shqiptare, as pse kanë harruar ose pse nuk flasin, edhe në shtëpi nuk flasin shqip. Kur dikur të paktën edhe nëse jashtë Shqipërisë, kur dëgjojmë nga njerëz të tjerë që kanë qenë në shqiptarët e Maqedonisë ose të Greqisë ose të Kosovës, nëse nuk flisin dot haptazin në rrugë, të paktën flisin haptazin shqip në shtëpi. Fatkeqësisht sot pjesa më e madhe me sa po shoh edhe të bashkëdhetarëve tan këtu kanë nuk e ndjejnë as të nevojë që të paktën të flasim shqip në shtëpinë tonë. Dhe TQ-ja ka qenë dhe është simbol, jo vetëm një simbol fetar, por është edhe një simbol kombëtar, sepse kudo që vjen, po çikosh përveç se simbole fetare, TQ-ja është me flamur shqiptar, me gjuhë shqipe, me libra shqip, por qoftë do të vazhdohet kështu, dhe çdo njeri do të thotë që mua s'më intereson, atij s'intereson, atë do të vinë një ardhmë që gjuha shqipe do të na duket siç duket disave gjuha arabe, që duket e huaj thotë
Kështë ne kjo këtu ke neve, sepse do të harrojmë të rinjë, ta vëton. Po inshallah, kjo ditë nuk do të harrejë, sepse gjithë së bashku, të gjithë duke dhe nga pak kontribut. Nuk po flasim këtu vetëm për kontributin material, mos të ke kuptoj njërzit. Sepse kontributi, paraja është një diçka që një, ata që kanë kryuar për të frizuar, për të blerë diçka. Por paraja nuk mund të blej nderin, nuk mund të blej gjuhun, nuk mund të blej shumë gjera që njeriu i ka vetë ato me natyrën e tyre. Dhe besoj se shumë gjëra që njerëzve sot u mungojnë ose që nuk arrin të gjejnë dot në shtëpinë e tyre, mendoj se mund të gjejnë te qemi krashtianë e Pavarë Xhepit. Unë të falenderoj veçanërisht për mesazhin që ju sollët lidhur me ruajtjen e gjuhës, traditës, zakoneve shqiptare nga familjet, edhe është një gjë jashtëzakonisht me vlerë ky sugjerimi që ju e bët. Ju keni bërë shumë investime brenda, neve i filmuam, kemi filmuar dhe më përpara aktivitete. Pavarë Xhepi thot, nëse nuk është koha me juve, thot doni ju me kohën. Edhe momentalisht Teqia Bektashiane do t'i përshtatet pak brezit të ri modernizimit. Përveç se shumë gjëra tjetër, po themi që kanë edhe Wi-Fi brenda në Teqe. Kështu që janë të gjitha kushtet ose ato çfarë të rinjt të sot mund të kërkojnë. Besoj se do të gjenë gjithan të qembe këtë shjane, dhe kjo është mundësuar, të gjithat regullimit janë mundësuar me kontributin e besimtarve. Për hatat të mërtetës, juve shqueni i një nga klerikët këtë shjane të periudhës të fundit, që i kini kushtuar vëmendje punës me të rinjt. Sepse të rinjt janë e ardhmja. Në kjo se profeti Muhammed thot, kur herdha thot me shpallin që më pruri Zoti thot, dhe në kjofë se thot nuk do të më këshim përkrahu të rinjë, thot nuk do të kësha pat asë njërë suksesin si profet për hapjen e fes, sepse të rinjë tja në ta do të përstjelin mesajin e brezave. Se sot këta brez që neve shojmë sot të 70 vjeç, 80 vjeç, që janë, ata dikur kanë qenë 20 vjeç, dhe dikur ata Pavarë Xhepi ka edukuar që sot ta vazhdojnë, dhe mbas ndërimit jetët tia, vazhdojnë të respektojnë dhe vazhdojnë të përcjellin mesajin e ti. Edhe mesajin që në mundohemi që të përcjellin të rinjve, ose puna që bëhet me të rinjt është sepse ata janë e ardhmi, ata janë që të përcjellin kulturën tonë, zakonet tona, ide tona. Kërë kam pyetur Pavarë Xhepin, studiusja Francis Strix, që i ka thënë, baba, je 90 e ca vjeç, dhe vazhdojnë i thot, jetosh si që jetuar që moti, thot. Qështë arsyja, edhe Pavarë Xhepi thot, mesazhi im thot, arsyeja ime është thot që t'u tregoj të rinjve thot që si kanë jetuar njerëzit dikur. Ju japësh një mesazh. Dhe Pavarë Xhepi përcillte një mesazh nga një brez që neve nuk e arritëm, por që e shikonin te Pavarë Xhepi. Kështu inshallah edhe të rinj do të përcjellin një mesazh që si kemi jetuar ne sot, çfarë kemi bërë ne sot, si filmoni neve sot, do të përcillen në të ardhmen e tyre. Dervish, unë pak më parë kur bëra një bisedë që solli historinë e ndëtimit të qesë për e parë, zotë i Mëndyr Nazifi, aty u shpreha dhe shprehem edhe këtu pa jush, se në qofë se nuk do t'ishin bektashint, nuk do t'kishtë i Shqipëri. Unë për e parë e them këte, ndoshta do t'duket pak këshu, por pyetën e kam tek juve, mund të komentoni edhe për këtë që them unë, por pyetën e kam, cili është roli bektashime për këtë që them unë është për Shqipëri? Për cili është roli i të qesë bektashane këtu në komunitetin e Michiganit? Nuk është vetëm shqiptarët, vetëm Bektashin kanë dhënë kontribut për Shqipërinë, të gjithë kanë dhënë. Ndoshta Bektashin kanë qenë çik më, u ka pat pak më shumë mundësi, ndoshta kanë dhënë më shumë, pa të gjithë. Gjithë shqiptarët. Ju s'ka dhënë tjerë, po unë po them. Të gjithë shqiptarët kanë dhënë kontribut më aq sa ka mundur për Shqipërinë dhe mundohet që t'japim. Do mua këtë që të më kuptojnë të gjithë njerëzit e tjerë, do të më kuptosh në mënyrë pozitive, pasi ka nevojë për një studim të qet kanë qenë gjithmonë përkrahëse kombëtare kudo që kanë qenë në çdo vend të botës. Jan mbi 5 shekuj, 6 shekuj, 7 shekuj që bektashizmi, po kryesisht në Shqipëri vit shekut e fundit ka qenë shumë dominus dhe shumë përcaktues në ekzistencën e vetë kombit shqiptar, ekzistencën e shtetit shqiptar. Sepse kleri ose kleri bektashin ose rruga bektashiane është fokusuar mbi problemet e njerëzve. Dhe nëse ti jeton në Shqipëri, nëse ti jeton në Shqipëri dhe je me popullsinë shqiptare, atëherë edhe ti si klerik do të mbrosh interesat e tyre kombëtare dhe siç është parimi komfe atë, atëherë ti do të lidhesh me këtë parim dhe do të vazhdosh në rrugën tënde fetare, por duke i respektuar
kombin dhe njerëzit dhe popullin ku je. Bektashizmi jo se është vetëm në Shqipëri që ka bërë këtë, ka ruajtur këtë rol të jashtëzakonshëm, po edhe në vendet e tjera ku është i përhapur, përshtatet me flet me gjuhën e njerëzve që flasin aty, sepse nëse nuk do flasësh njerëzve gjuhën që flasin atëherë nuk mund të arrish dot mesazhin tënd. Dhe mbron interesat e njerëzve aty ku janë. Sepse feja nuk është për të asimiluar popullin. Zoti thotë, dhe neve u krijuam juve në kombe shumë që juve të njiheni me njëri tjetrin dhe të mësoni nga njëri tjetri. Qoftë donte Zoti mund t'i bënte të gjithë shqiptarë, ose mund t'i bënte të gjithë kinezë, ose mund t'i bënte të gjithë amerikan. Për sa i përket teqes bektashiane, çfarë roli i saj këtu? Momentalisht, përveç se festave fetare që neve bëjmë teqen bektashiane, janë edhe festat kombëtare dhe kemi klasën e gjuhës shqipe, të cilët mundohemi gjatë fundjavës me të fëmijët e vegjël që të mësojmë gjuhën vallet. Sa është pjesëmarrja? Momentalisht kemi diku tek 30 fëmijë, fatkesish nuk është një pjesëmarrje e madhe, për arsye sepse të thash, janë edhe pak prindrit ata të cilët duhet të kontribuojnë dhe duhet të nxisin fëmijët. Neve duhet ne jemi krenar për kulturën, traditën dhe zakonet tona që kemi. Fatkesisht, po ta them para pak minutash po shikoja një video në Facebook. Në Vlorë, në Lungomare kishin bërë një kinema verore. Po muzika që transmetohej ishte një muzikë meksikane. Dhe të them të drejtën, unë thash, nuk kemi ne muzikë që duhet të çojë një muzikë meksikane ose një muzikë të huaj, ne kemi muzikën tonë. Dakor, biznesi, po ne kemi muzikën tonë. Nëse unë si turist do të shkoj në Shqipëri, kam qejf të dëgjoj muzikë shqiptare apo jo? Nëse dua të dëgjoj muzikë meksikane vetë në Meksiko. S'kam se vetë në Shqipëri dëgjoj muzikë meksikane. E njëjta gjë është edhe këtu, edhe prindërve do të bëja një thirrje. Të gjithë komunitetet kanë probleme, por të prindrit, nëse kur i pyesin që pse keni hanë në Amerikë, o kemi hanë për një të mirë të fëmijëve. E mira e fëmijëve nuk është vetëm të blesh një laptop, të japësh këpucë të mira, të blesh Gucci ose të blesh veshje të më të shtrenjtat. Këto janë vetëm ana materiale jashtme. Fëmijët kanë nevojë për mbushjen shpirtërore të tyre të brendshme. Dhe të përcjellim gjuhën, zakonet, nuk është turp di shqip. Pse një fëmijë vetëm në shkollë kur vetëm mëson përveç anglishtes merr edhe frëngjisht ose një tuaj. Çto keq që ka di shqip? A është gjuhë keqe? Jo. Siç e shprehëm më parë që përveç se aktivitetet fetare të gjabetashiane dhe mësimit të gjuhës shqipe që bëjmë me fëmijët e vegjël, është dhe një institucion ku pjesa e madhe e bashkëdhetarëve është si qendër integrale, bëhen martesat shqiptare, festohen ditëlindje në hollin e teqes, kemi holl afërsisht me zgjerimin e saj që është rregulluar është dikur tek 600 veta, dhe ka dhe njërës që vinë nga Kanadaja, nga Chicagoa, dhe qofse familjet vinë marë nuse ose japi nuse dhe larkë, pjesa që është me largët, vinë e bëjnë dasmën një natë për para në teqe, pra është si pikë bashkimi për pjesën e më të largët të bashkëtarëve që ndodhen në shtetet e tjera të Amerikës. Përveç kësaja, teqeja bektashiane gjatë verës ka më shumë aktivitete, pasi për çdo ditë ke vizitë nga njerëzit, çdo ditë njerëzit mund të vinë vizitojnë nga mëngjesi deri në darkë. Është hapur tyrbe Babare Xhepit, ku prehet Babare Xhepi dhe Babar Shiu, të cilën është një kote fundit që është rikonstruktuar dhe është përshtator traditës dhe kulturës bektashiane, duke i dhënë tamam atë formën e një tyrbe, vend falje, është dhe unike e veçantë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pasi nuk ka tyrbe tjetër bektashiane ose tyrbe tjetër të ndërtuar për një njeri fetar. Po ndihet me aktivitetet e komunitetit? Të gjitha komuniteteve bashkë. Kur kemi festat fetare, të gjitha imami, përfaqësues të kishës katolike, të kishës ortodokse, janë të pranishëm, njëkohësisht dhe ne jemi të pranishëm, vazhdojmë të ndjekim atë traditën e tolerancës fetare që ka qenë në Shqipëri, vazhdojmë që ta përcjellim edhe këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e cila është edhe një simbolik e veçantë tek gjithë shqiptarët për marrëdhëniet e mira fetare që kemi njëri tjetrit, sepse fundit ne jemi gjithë shqiptarë, jemi vëllezër me njëri tjetrit dhe duhet të kontribuojmë që këto komunitete të mbahen gjallë të gjitha, si kisha, xhamia, teqeja. Në fundit to janë për të shërbyer kombit, për të shërbyer njerëzve, për të shërbyer, dhe kur qëllimi është i njëjtë, atëherë edhe bashkëpunimi patjetër që është natyral që do të ndodhë.
Cili është mesazhi juaj dervish me rastin e 64 vjetorit të krijimit të tekës të babar Recepit? Me që televizionin shqiptar po na jep këtë mundësi të udhëtojmë të gjithë bashkëqytetarëve, të gjithë shqiptarëve, jo vetëm bektashinëve, por të gjithë atyre që e quajnë veten shqiptar dhe ndihen krenar që janë shqiptar, dhe mendoj që ka akoma nga ata njerëz megjithëse i kritikojmë, por un jam krenar që kemi akoma me qindra dhe mira bashkëqytetarë që ndihen krenar t'i dalin për Zot gjuhës, traditës, kulturës dhe fesë tyre, pa u asimiluar këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ndërmjet gjithë të mirave që kemi, mos e harrojmë asnjë nga kemi ardhur, t'i dalin për Zot të qes, kishës, xhamisë, të gjitha komunitetet fetare, kudo që janë, sepse ato janë rruga, shtëpitë tona që na mbushin neve shpirtërisht, atë ndjenjë shpirtërore që nuk mund t'a gjejmë kudo jashtë. Faleminderit. Gëzuar dervish 64 vjetorin e tekës bektashiane. Faleminderit. Shikues të nderuar, ne ta kopshim në emisione të tjera, në gëzime të tjera, në suksese të tjera të komunitetit shqiptar këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Shërbel bërë